Acest ha asteroid. Și ne din obiect. Ku ke maru shkollën e jetës? Shkollën e jetës, a, shkollën e jetës. Në Rus. Dhe kesh maru i soj me Romeo? Jo, Romeo e kam maru në Skell, që që si është e nga gjithë? Në... Jo, jo, Kalive. Unë e kam maru Skell, a jetë e unë kam maru në Rus. Gjithë në Gjabie? Në Kalive. A e shkolla jetës. Masnej, da shkollën e jetës. Masnej rrugëve të Europës. Pastaj në për Tiranon. Tiranon zame. E po pse... Dukesh nga veshi maj, dukesh i e gjusë Tiranësi, ja? Vallaj, më shumë kam rritu në Tiranësi, shkollë... Po dukesh pra, nga maj e veshi maj. Po, më shumë po. Që 24 vjetë në Tiranë, 16 vjetë shkollë, 2 vjetë... A, s'duket në veshje, se ti e Tiranës. Tiranë kam veshje. A, ha, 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 o, zot, nuk di, nuk di, nuk di. Po, sa e mirë shkë tonë. Kush është truni në këtë shpi, ku ti bëjnë statujën në pishin? Kush është truni në shpi, Francesca? Kush është statujën në pishin? Kër a i ka dhe, jo vetëm një, po dy. A ty ke hyrë, ja? A ty se kam parë, a ty do e shikë në jugur, dit një prajë. Ajo statuja në pishin... Ti në publik e dhanë përshtypje e njeri o gjunaf. A ke vonër e dhe se gjunasi. Fjallet që ke thënë ti për shumë në të shpi, nuk kanë dalë nga goja ima. Tipit... Uot baci dhe tha, po ta vi njëri o është e vërtet. Okej? Thot baci. Po ta vi njëri o baci... Nuk është se të thuash iko karabush, iko karabush, iko kalli me kokën përpjet, iko shushun, iko mjush, nuk janë ofendime, o ti, Julian. Një, e dyta, nëse më thonë që ti ke bërë këtë... Gjena, shive sa po vunë të shi, shive. Nuk po vujë, nuk po vujë. Po të shi po justifikosh... Nuk po vujë, në që pëse do shërë, nuk më ke. Nuk duha shërë, më jam të ujëm të thonë një gjë. Nuk po vujë, kur më thuet, ti më ke ardhur, më ke bërë këtë, ose ti ke ardhur i ke bërë këtë Julit, ose Franceskës, më të them jo. I ka kam bërë këtë, do më thënë, jam këthyrë, jam përbalur, kur ma ka bërë, njerë, dyherë, treherë, e po unë, diçka do reagoj, nëse reagimi im të duket i ashpër, apo të duket sërmuës, është problemi jytë. Tani. Unë baj përgjithë si për aty që thime dhe bojë. Tani, sa raste janë në këtë Big Brother, që njerëzit janë punë të vetë dhe ti thjesht kalon dhe hedhi lafë, edhe pastaj njerëzit të thjerë, që i të qatë dhu më njeri. Asë një rast, ti gjëndatë mësë, ti s'ke bërë asë gjëtë mësë. Ja ta shpigojë. Pra ti e një... Ja ta shpigojë se e ti shumë mirë për qarekë. Prit, prit, panorama jote është... E ti shumë mirë për qarekë. Panorama jote është një njëri që dhe këtu, dhe vjetë të ikosht, pam, po qa ke më njëri, ti e qëllëpsirë, pam, po qa ke më njëri, ti e... Janë situata të mbartura, jo, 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 nëse ti ke diquar në një lafë, O njeri edhe njerë. Gjëmë edhe njerë, sa po ta shpigova? Po së shpuna me mu, së shpuna që është një fjallë me mu. Me ty, me ty. Po ti thua... Po ti si di situatat me të tjera, kull për vete. Të kam parë. Po full për vete. Të kam parë. Po do në ty të kam parë. Po mi më falë. Edhe unë të kam parë. Ti të drejtë zëngjirin për 3 muaj. A jeti ajo që... Pas të tjerve. Sa ti i këm të tjerët, ti ishe aji që më the mua shurruthull, që më the mua masturbou, që më the mua jazëk të qoftë, që më the mua zdo për shajrë, që më the mua kolegët e tu këshu këshu, që më the mua... Po ti që më ke thonë mu? Ti gjitha të zezat. Para këtyre, që më ke thonë? Që të kam thonë, ma thuj? Gjitha të zezat më ke thonë. Ma thuj, se që po ti të mu? Kluf! Po, dhe ta kam thëmë qaj është klufi. Që është klufi as teku, dhe? Po jo me vajzë, për qaj përdorim ne kluf, të shimë, s'na bëj kotë. Unë baj përgjësi për qaj përimi dashë. Edhe unë the masturbohën tru. Okej. Qa është kjo? Në regullë, po unë the masturbohën, se të duket që ke nevojë. Nuk bëhet loja këshu më njëri. Më bërë një gjesh, duke më të thamë ke 10 vjetë pa e bërë. Kokëci... Gare mi gare. Ikmi kokëci, gare! Ata për më shullojnë, bra! Qëfar me ndonë ti, zemra ime? Si? Jo, pra, nuk shvide shumë, tani, ikla. Jo, për qëfar me ndonë ti? Ti s'mon të trumbetosh këtu, sigur je njerë jo që i kanë ratë qafë dhe ke petëm përbaluar. Jo, nuk po trumbetoj këtë. Ti i ke degeneru me ratë njerë, sëse... Nuk po trumbetoj, degenerimi është tjetër gjë. Unë baj përgjësi për qëfar tem ti, mbam përgjësi për qëfar me ndonë. Kur tem ti është... Qo se do me lukë politikali korekt, po tem ti ke ofenduar me radhë e gla njerëzit, ti ke sharë me radhë, ti i ke denigruar me radhë, ti i ke përqumuar me radhë njerëzit, është ndryshe, rejaguar, okej? Ja.
ti o Juli nuk e goj të plasësh. Më fal. Se je shumë qeshara. Më fal një sekond. Po sepse ti je ai burri që pasi më cënove në moral, dohet më cënoje si si grua e pisat. Ndërkohë dhe këtë e thot. Ti s'do më bë. A di pse s'do më bë, pse ta kam gjetë? Kam gjetë vërtetën. Që rri e viktimizohesh gjithë ditën i thon njerëzve, "Un s'kam bër asgjë, un kam reaguar se m'kan bër mua." Ti dhe Romeo më shihni njësoj. Po jo më po si e thuti këtë? Si e thuti? Po ti dje the un jam koka këtu kam bëj. Po ti dje më the, dje ti the. Asmaha. Ti dje the me gojën tënde që ju keni drejtë zinxhir. Fal, ti the me gojën tënde ju keni drejtë zinxhir dhe ti ke bër apo jo? A the këtë? A the këtë? A më the mua që ti ke drejtë zinxhirin? Dhe ti ke bër. Situata. Jo, unë nuk kam bërë. Ore njëri, a ke bërë s'ke bërë situata? Atje pas ke drejtë zinxhir. Unë jam ajo që i kam pasur situata. Nuk jam çepur. Ti s'ke pasur më, jo. Ti i ke stisur, i ke stisur duke ofendu këtë. Duke ofenduat. Atë, nëse s'ke bërë këtë, nëse s'ke bërë këtë, ke drejtë zinxhir. Se ti je mashtrues për mua. Ke drejtë zinxhir. Ti je mashtrues. Por ti ke drejtë zinxhir. Është njësoj, është njësoj, sikur ti më thua, nuk e bër asnjë punë në shtëpi. Ndërkohë thot një njeri që s'ka punë. Kush i ra në qap kësaj? Ja thash pra. Kush të ra ty në qap? E kam sqaruar thot atë. Iku, mbaroj. Tek lidi, tek lidi, erdhi mos plau mua pse zgjodha të tretën. Kush të ra në qap ti aty? Më hëngër të mort jam ma që i ra në qap. Mos bëj si e të ra në qap me. Të ra në qap. E kam mbyll. Ha me, të ra në qap. Shiko, ka një gjë, ka një gjë. Ai ka më nxjerr si viktim. Ti ke më rakt të më nxjerr si viktim. Jo si viktim, jo. Ti do ti do. No. Se na ke shkuptuar, se më ke shkuptuar. Dhe ato janë viktimë. Edhe një, pse më ke shkuptuar? Nuk dua të të nxjerrë si viktim. Jo. Jo. Do ti të dalësh ashtu, që të kanë rënë në qaf njerëzit. Jo, më jo. Që është çështë vërtetë, viktimat e tuaja janë këto goca të tjera. Me gojën time unë nuk e kam thënë më kanë rënë në qaf njerëzit. Jo, jo, ti thua. Unë kam këtë. Unë kam dënjur. Kam përballuar. Kam përballuar ç'më ka ardhur. Po më të kam përballuar. Jo, Milane, kemi përballuar ne çfarë ka ardhur, çfarë ka ardhur nga ti. Kjo është e fundit. Sepse ropi tu fiet, siç kam thënë unë. Që tu gjoj fjetë dhe vje krevat, o ma qok, qok, pjam, pjam. Kjo së është me fillu unë, me fillu ti. Ti më këtë reqë mu nga krevatë. Kur më? Ku më këtë reqë? Në basë dy mujve, po ti e ke boj jatë me parë. Më këtë reqë? Unë me brekë të mija duku u qvesh. Ha, ti, ti që brekë atë jetë, qërë Ja, pra ti e, ti e ke fillu. Po ti i fillon me ti. Po ti i fillon. Po jo me po ta shpjegoj se si është. Vjen këtu. Kjo është ju të dy, i thu gocave, ti i thu gocave atje. Hajde shkojmë të ndërpresim dialogun aty me dy gjelave. A ke fillu ti a ne më? Po sa prap. Po a ke fillu ti a unë? Ato unë kam. Pra si e viktima? Jo, ato unë. Po nuk je, mos na u hiq këtu. Mos na u hiq këtu. Nuk e kam hiq në një herë veten. Pra shqyr, bravo. Ai as si viktima. Ai as si viktima. Ai as si. Po viktimizimin e përdor ti në shtëpi. Para një muaji kur e ke shkruajtë atje, unë të kam bërë një